Vëmërë DPMN ka publikuar sot të dhënat të tjera në lidhje me marrëveshjet kontestuese të biznesit të nipit të liderit të BD-s Ali Ahmeti, Drin Ahmeti. Partia opozitare pretendon se për post blerje së qendrës tregtare Suravia, Ahmeti ka fituar edhe një koncesion për nxjerrje në gurit gëlgjëror. Këtu me mua kam një marrëveshje me MV-n. Do të thot personi Drin Ahmeti është pronari kompanis Everest, e cila ka koncesion për nxjerrje në gurit gëlqesor dhe i koncesion është diku 16-17 vite dhe është të marrë që në kone e qeverisë e kaluar të lesë dhe mës dhe bëdhijis. Marveshja ka të bëjë në shitblerjen e gurit gëlqesor nga ana e MV-s dhe ka vlerën e rreth 3.600.000 denarëve. Si pas Kovaçkit, është simptomatike që si pas informatave të vëmëro dhe pëmënis, kjo kompani ka vetëm një të punësuar. Nëse është ashtu, si mundet ai punësuari vetëm të përgatisë dhe aplikimin për dokumentacionin e tenderit? Si mundet të realizoj gërmimet? Do të thotë është rast kryesisht serios, si ky me blerjen e Soravis, dhe për të cilat duhet të interesojnë institucionet. Ai ka bërë thirrje antikorrupsionit që të merret me këtë rast, ndërkohë ditë më parë mediat publikuan informata se pronari njërës nga kompani që po blen qendrën tregtare Suravia, konkretisht kompania Top Industries, është Drin Ahmeti, nipi i liderit të BD-s Ali Ahmeti.